Zoti ka thënë vdis, pse nuk vdes ti ke frikë nga vdekja, eh? Vdes ti miun e shpis ku e kemë. Jo, jo, do të helmojmë. Ta helmojmë çuna. Po helmoj ty të desësh nesër. Ju lutem, lëna byzylykut. Helmoje me durët e tuja më mirë, hidhi çik te fasulet. Hidhi çik helm. Aman moj se do të jap një milion. Ore helm më na fasulet tënde ore qiri more. Unë jam gabo o qiri more. Vdek se s'ka kuptim jeta. Sëret kari mua, as kari në gojë pastaj jam gabo. Ti? Ti je një qen bir qeni? Po ti je bir qeni, bir qeni, ça? Ça shan kështu ti je? Ti je rrot kari ti je? Ti je qiri tu, do kam ti ro qiri muni. Baba. Fushore. Se i thash ti. Ja, do të rrapin këto dyja. Guarda che faccia, guarda. Ha? Po këto i qi unë, i kam qirë unë. Do të je. Hajde, hajde. Unë i kam qirë këto. Ti je? E. Pa ja, se e sy. Ja, i kam qirë, i kam qirë pikë, po dyja. Jo, thot, jo, thot, s'është e vërtet. Ik, se nuk të do njeri ty, se je i shëmtuar jo, me vend. Po ty, e ty s'të duan, jo mua. Të duan ty, jo mua, rrot qiri muni. Ha të qifsha maman më në pizë. Po qi maman tënde ku e ke, më dhe në gropë. Unë, unë ty pa të futur në dorë, pa të futur ty së rrë. Unë e shi ropi. Po, qa i ke futur mua këta buave në fute? Selamu alejk. One للمام Po, my friend. الله يخلي عمرك الله يرزقك Moj, One moj. Diamantin, iPhone do, nga, diamanti është budalla, diamanti është budalla. One واحد للماما Ka shka, ka shka, ka ikur mendja. Bëni magji, guri i zi, bën magji, vdek, Ka ikur mendja, ai ka shkarë diamanti. Ka shkarë, ka ikur. Nesër e këtë Do të hedhim helmin brenda te fasulet. Nuk e lëmë. Mos ke merak. Ama vetëm bie 20 gram fasule. Do të jetë është në fasule mua o qiri mune. Te fasule do vdesësh. Po, Te fasule do të jetë fasule përpara. Fasule tani ti. Po na na, bëj një magji, aman se ti je magji. Ja të kesh. Jo është vdekja. Rrok gobë. O djamant qiro! Gjyshe, o gjyshe, bëj një magji. Marrë në telefon jaj. Magji se kaloi depresion më, është i smur.